Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Ne shpesh themi se është më mirë që për dikë të flas vetë puna e tij, por në kronikën në vim ne do t'ju njohim me një rast ku në fakt puna është e vetmja gjë që mund të flas. Pavarësisht se ai e ka të pamundur të shqiptojë ndonjë fjalë, duart e tij të arta bën që shumë qytetar dursak t'i drejtohen për të rregulluar këpucët e tyre dhe ai nuk lodhet, pavarësisht vapës që mbizotron të ditë. Le të ndjekim këtë material të përgatitur nga gazetarët tanë. Zoti nuk i dha mundësin që ai të dëgjoj dhe të flas, por ama i dha dëshirën e madhe për të bërë këpucar. Sokol Beko, 46 vjeç, banues në lagje numër 4 të qytetit të Durrësit, pavarësisht se ka lindur pa shisën e të dëgjuarit, ka patur një vullnet të madh për të luftuar kundra asaj që Zoti i fali, dhe duke e bërë atë ndryshe nga të tjerët. Që në moshë të vogël ai ka ndjekur shkollën profesionale të personave me aftësi të kufizuar në Tiranë. Sokoli i martuar tashmë dhe me një djalë që Zoti ja ka falur, por që fatmirësisht dëgjon dhe flet. Përmes shenjave, ai shprehet mjaft i lumtur për djalin e tij, i cili është në moshën 24 vjeçare dhe në shtator diplomohet. Prej 29 vjetësh ai ushtron profesionin si këpucar dhe kjo dhomë e vogël është biznesi i tij. Këtu ai kalon pjesën më të madhe të ditës dhe tashmë merret vesh shumë mirë me qytetarët, të cilët vinë për të rregulluar këpucët e tyre. Në mauzoleumin e dëshmorëve në Durrës janë rivarosur sot eshtrat e dëshmorit Adheut Agron Dragoj. Ai ra në krye të detyrës në qytetin e Përmetit në vitin 1997. Nën kujdesin e komandës së forcave detare dhe të institucioneve vendore në Durrës, eshtrat e tij u sollën nga varrezat e Përmetit në mauzoleumin e dëshmorëve në qytetin Bregdetar. Në qytetin e Durrësit është zhvilluar ceremonia e rivarimit të eshtrave të dëshmorit Adheut Agron Dragoj, ceremoni kjo që organizua nga Këshilli i Qarkut të Durrësit dhe Komanda e Forcave Detare. Agron Dragoj ra në krye të detyrës në vitin 1997 në qytetin e Përmetit në moshën 23 vjeçare, kur bënte pjesë në strukturat e forcave detare i stacionuar në Durrës. Ai ka rënë në krye të detyrës më 23 korrik në qytetin e Përmetit, kur një grup banditësh të armatosur, të cilët nisën të plaçkisnin tregtarët e vegjël të qytetit hasën në kundërshtimin e tij. Pas shpalljes dëshmorja Deut, eshtrat e tij u zhvendosën nga varrezat e qytetit të Përmetit për t'u vendosur në mauzoleumin e dëshmorëve në Durrës. Fillimisht u zhvilluan homazhe në hollin e Pallatit të Kulturës, ku krahas anëtarëve të familjes morën pjesë edhe drejtues të organeve të pushtetit vendor. Në ceremoninë e rivarimit të eshtrave u theksua vendosmëria për të nderuar kujtimin e bijve dhe bijave që u flijuan për të mbrojtur jetën e qytetarëve të tjerë. Vendosim rronën me rrgullet dhe kemi përshtypjen e imazhit që të shumot janë disi larë. Në fakt, çdo kohë ka të shumot e vetë. Ka njerëz që sakrifikojnë jetën e vetë për mirën e Adheut dhe njerëzve të tjerë. Ne sot së bashku po vendosim përgjithsisht një ditë të ri që në kulmin e rrymës vetë dhe jetën e vetë për të njerëzit e thjeshtë. Ne sot vendosim përgjithsisht në vajzat dëshmorëve, së bashku me dëshmorët që dhanë jetën për qlirimin e vendit. Në dy të kohë, japim dhe mesazhe tjetër sot me veprimin që bëmë në kurën e eshtrave të Agronit, në varrezat dëshmorëve që qeveria në gjitha nivelet e saj respekton veprën e njerëzve të shuar, gjithë dhe vendosë ato në altarin e pahruar ose në varet e të shmarve që është monumenti kryesor më i madh ku simbolizohet dhe për gjithë pijëve pijëve që përftuan për shërimin atë por edhe për ndërtim e ti dhe dhe një të po në emrin të pozicionit të strukturës që unë profesor të rëfalendruar familje, të rëfalendruar organizatorët ku për gjithën e të rëfalendruar e mishin në sështruju sigurojë që përpjekë të orë dhe të tjera që bidet mrapsh në mos të kejnë, me gjithë të në gjithë të po të vlerësohet qdo akt heroik i qdo qytetari. Pas fjalëve të mbajtura, u bë edhe rivarosja eshtrave të dëshmorit Agron Dragoj.
Uniformat blu të Durrësit kanë vijuar kontrollet në zonat e izoluara malore të Krujës për të zbuluar parcela të tjera të mbjella me bim narkotike. Gjatë 24 orëve të fundit në afërsitë të dy fshatrave në Mafsheq dhe Noje janë asgjësuar mbi 10.000 rënj bim narkotike. Ndërkohë burimet policore saktësojnë se vijojnë hetimet për të zbuluar autorët përgjegjës të mbjelljes së 154 parcelave me këtë kulturë të ndaluar. Gjatë 24 orëve të fundit, mbi 10.000 rënj bim narkotike janë zbuluar në zonat rurale të Krujës, duke treguar kështu se thuajse gjithë Kruaja është mbushur me ngastra të tilla, të mbjella me këtë kulturë të paligjshme. Gjatë javës së kaluar, efektivat e drejtorisë së policisë së shtetit në qarkun e Durrësit, të mbështetur edhe nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, organizuan dy operacione në zonën e Cullis, ku në parcela të ndryshme u zbuluan më shumë se 3.000 rënj bim narkotike. Ato u asgjësuan të gjitha me anë të djegjes, por vetë natyra kodrinore dhe malore e Krujës e bën të favorshme me mbjelljen e bimve narkotike, pasi zbulimi është i vështirë. Përgjithsisht bima narkotike nuk është gjetur e mbjell në tokat buqësore, por në parcelat e izoluara në mes të zonave pyjore. Kjo ka bërë që efektivat e policisë së shtetit të vijojnë kontrolle duke kaluar në fshatrat Noje dhe Mafsheq. Në këto fshatra u zbuluan 154 parcela me më shumë se 10.000 rënj bim narkotike. Burimet zyrtare policore në Durrës kanë bërë të ditur se pasmarrjes së provave materiale bimët narkotike janë asgjësuar me djegje, por burimet theksojnë se vazhdon puna për dokumentimin e plotë kësaj vepre penale dhe për identifikimi dhe kapjen autorëve përgjegjës për kultivimin e bimve narkotike. Për shkak se parcelat janë zbuluar në zona të izoluara, personat që kanë realizuar mbjelljen ende nuk janë zbuluar. Kontrolli i lartë i shtetit ka raportuar sot para Komisionit Parlamentar të Ekonomisë për punën e kryer gjatë vitit të kaluar dhe gjatë 6 muajve të parë të këtij viti. Nga sa u raportua para deputetëve humbjet që janë shkaktuar buxhetit të shtetit nga veprimet apo mosveprimet e administratës, vetëm gjatë këtij viti ishin afro 16 miliard lekë. Sipas të dhënave të depozituara nga Kontrolli i lartë i shtetit, humbjet e këtij viti ishin më të larta të regjistruara gjatë 4 viteve të fundit. Vetëm në 6 muajt e parë të këtij viti, ndaj buxhetit të shtetit rezulton një dëm ekonomik që ka vlerën e 16 miliard lekëve. Masa e humbjes është zbuluar gjatë raportit të kontrollit të lartë të shtetit para Komisionit Parlamentar të Ekonomisë. Kreu i këtij institucioni, Bujar Leskaj, duke u ndalur në vitin 2014, tha se dëmi ishte në shifrën e 11 miliard lekëve. Njëkohësisht, kreu i kontrollit të lartë të shtetit ka deklaruar se shtetit në 6 muajt e parë të këtij viti i mungojnë 16 miliard lekë. Duke prezantuar raportin vjetor të auditit në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, kreu i kontrollit të lartë të shtetit nënvizoi gjithashtu se janë shifrat e larta, po t'i krahasosh me pritshmëritë. Gjithë vitin 2014 dhe 6 muajin e parë të vitit 2015, dëmi ekonomik i zbuluar nga kontrolli i lartë i shtetit është rreth 27 miliard lekë, nga cilat 11 miliard lek janë zbulimet të vitit 2014 dhe 16 miliard të vitit 6 mujorit të parë të vitit 2015. Ose këto të 6 mujorit janë 119.2 milion euro. Dhe shkelje të disiplinës financiare për gjatë vitit 2014 dhe 6 mujorit të parë të vitit 2015 ne kemi të zbuluara 20 miliard lek. Grafikët përkatës tregojnë gjetjet në vitin 2014 dhe gjetjet në 6 milionë e parë të vitit 2015 dhe po të shikohet ecuria e gjetjes e zbulimit të dëmit ekonomik apo të ardhurat të munguara në kontrollin e lartë të shtetit është e kënaqshme me treguesit e mëparshëm, është larg atyre pritshmërive që kanë qytetarët shqiptar. Jo vetëm për KLSH-n, por për krejt qeverinë, legjislativin për sa i përket zbulimit dhe luftës kundër korrupsionit. Në rast se do krahasojmë dëmi i zbuluar për gjatë viteve 2014 dhe 6 muajve të 2015, pra për një vit e gjysëm, është rreth afërsisht i barabart me atë të zbuluar në vitet 2012 dhe 2013 dhe është rreth 1.4 herë më i lartë se 4 vite të marra së bashku 2008, 2009, 2011 dhe 2012.
Avokati popullit Ikli Totozani ka qenë në Sarandë ku pranzyres rajonale të institucionit që ai drejton ka dëgjuar ankesat e shumta të banorve. Vet avokati popullit ka theksuar se ankesat e qytetarëve të Sarandës janë thuajse të njëjta me ato të qytetarëve nga qytetet e tjera të vendit. Një vend të rëndësishëm zinin ankesat për sistemin e ri të shpërndarjes së ndihmës ekonomike, i cili ka përjashtuar një numër të madh familjesh të varfra. Avokati i popullit Ikli Totozani dhe stafi i tij kanë pritur sot një numër të konsiderueshëm qytetarësh sarandiot, të cilët i kanë përcjell atij shqetësimin për problemet e ndryshme të jetës së përditshme. Të gjitha llojet e problematikave kanë sjell banorët sot në takimin me ne, si në gjithë qytetet e tjera. Qytetarët kanë sjell probleme duke filluar nga gjykimet e ngjarjeve të vitit 97, sapo takova një të tillë i cili ishte i pakënaqur me trajtimin e dosjes së tij, apo probleme të gjendjes ekonomike, probleme të papunësisë, të energjisë elektrike, pasi ka njerëz që ndërprer energjia për pamundësi të pagimit të saj. Problemet të pronës, ka thënë për Telejonin, avokati i popullit Ikli Totozani. Gjitha llojet e problematika, si qytetet e tjera, qytetarët kanë probleme duke filluar nga gjykimet të vitit 97, të ngjarjeve të vitit 97, sapo takova një të tillë, i cili është i pakënaqur me trajtimin e dosjes së tij. Problemet të gjendjes ekonomike, problemet të papunësisë, problemet e energjisë elektrike, pra njerëz të cilët i është ndërprerë energji elektrike për arsye të pamundësisë për ta paguar atë. Të njëjtat probleme që janë pasojë në gjithë Shqipërinë, janë edhe Sarandë, problemet të pronës. Avokati i popullit Ikli Totozani shpjegoi edhe për ndërmjetësimin e institucionit që ai drejton, për ndryshimin e pikëzimit që kalon jashtë ndihmës ekonomike, një numër të konsiderueshëm familjesh. E vetëmja mënyrë për mendimin ton është jo vetëm që formula të përmirësohet, por edhe njerëzit, ata administratorë që merren me këtë çështje, duhet jenë pranë njerëzve, ka thënë mëtej avokati i popullit Ikli Totozani. Nga Elbasani deklaruam që ka një problem formula e pikëzimit, e cila në mënyrë se si është ndërtuar, formula vetë, po dhe gjithë procedura e ndjekur, ka lënë jashtë mbulimit mendim ekonomike një numër të madh familjesh. Po kështu ankesa kemi pasur nga administratorë lokal, të cilët kanë konstatuar që kanë qenë të pafuqishëm për të ndihmuar ato familje që ata vetë i kanë parë që janë në situatë të vështirë ekonomike dhe që janë përjashtuar. Ajo që ne kemi propozuar është që të ndryshohet kjo formulë e pikëzimit, të ndërtohet në një mënyrë të tillë që kemi dërguar rekomandimin ministrit të Mirqenies, të ndërtohet në mënyrë të tillë që të jetë sa më korrekte ndaj situatës reale që i kalojnë qytetarët, të ndryshohet procedura e kësaj ndime, pra në kuptimin që administratorët lokal, të cilët mbledhin dokumentacionin, të kenë një marrëdhënie më të ngushtë me Ministrinë e Mirqenies. Gjithashtu kemi rekomandoj që kjo të bëhet në mënyrë sa më transparente. Liçeni Ulzës në zonën e Matit përbën një burim të rëndësishëm ekonomik për banorët pasi shërben për rritjen e peshkut, por këtë verë niveli ujit në liçen ka rënë aq shumë sa që është vënë në rrezik pikërisht kjo pasuri e zonës. Shoqata e peshkatarëve të Matit ka bërë thirrje që të merren masa të menjëhershme për të ndalur derdhjen e liçenit pasi rritja e temperaturës së ujit nga moti i nxehtë do ta zhdukë përgjithmonë peshkun nga liçeni. Si asnjëherë më parë niveli i liçenit të Ulzës ka rënë pothuajse në pikën e vdekjes. Kuota maksimale e këtij liçeni për hidrocentralin është 128.5 metra, ndërsa ajo minimale është 114 metra. Për kryetarin e shoqatës së peshkimit të Mat, Gjon Rica, kjo që i ka ndodhur liçenit të Ulzës në këtë periudhë është e paimagjinueshme dhe nuk ka ndodhur kurrë më parë. Sipas tij, pasojat në peshkim janë katastrofale, pasi ka bërë që peshqit të ngordhin nga temperaturat e larta që nxehin ujin. Ulja e kuotës në liçenin e Ulzës është hera parë. Në qishuar është ndërtuar hidrocentrali që në këtë periudhë të ulet kuota e liçenit në maksimum. Pra ka ra atje që nuk shkon më poshtë. Dëmtimet janë kolosale, të paktën në shtimin e peshkut që ka filluar qish në muajin prill ulja e kuotës. Edhe peshku nuk ka bë shtim fare. Dëmtimet janë në masë, kuptohet, pastaj sepse liçeni ka hik 70% e liçenit është marru. Tani ka ngel një përqindje shumë e vogël që peshku është i grumullu dhe edhe grabi qartë, edhe gjuti e paligjshme taktuk, megjithëse ka qenë nima e policisë, po ka raste sporadike që dëmtohet shumë.
Tashi ka një rrezik tjetër për anën e peshkut. Sepse ulja e maksimal edhe po e nxehtë, temperaturat shumë të ngrohta, dëmtohet edhe peshku. Se është ceku ujti faret dhe ajo është i detyruar më shku më grumlu ka, nga mesi, aty ku ka ku gjen ujt ftoftë, në që se ka ngel në i vend, shumë pak mund këtë ngel. Se si përfaqja shumë e vogël. Nga tjetër, Rica thot se rënja nivelit të liçenit ju kryon mundësine dhe atyre që gjuaj në mënyrë të paligjshme ta dëmtojnë akoma edhe më shumë ekosistemin liçenor. Gjithashtu, kryetari i shoqatës së peshkimit MAT, Gjon Rica, thot se edhe për shkarkimin e shpejt të liçenit nga ana e firmës që e ka me koncesion hidrocentralin, i është bërë kërkesë Ministrisë së Energjetikës, por nuk ka marrë asnjë përgjigje zyrtare. Po, i kemi bërë kërkesë shteti që në periudhën prill, maj, kur bashkimin peshkut të na rri kuota maksimale. Stina e verës me temperaturat e larta ka shtuar fluksin e pacientëve pranë shërbimit urgjencës në spitalin rajonal të Lezhës. Shqetësimet kryesore kanë të bëjnë me të sëmurët kronik që temperaturat e larta u shkaktojnë luhatje të tensionit të gjakut, por janë shënuar dhe mjaft raste të intoksikimit nga ushqimet apo edhe të infekcioneve të lëkurës. Intoksikimet ushqimore, infeksionet e lëkurës kryesisht nga plazhi, alergjitë ndryshme si dhe problemet me luhatjen e tensionit për shkak të temperaturave të larta, janë disa nga patologjitë më të shpeshta me të cilat qytetarët paraqiten pranë urgjencës së spitalit rajonal të Lezhës. Megjithatë, sipas drejtorit në Vruzbare, krahasuar me një vit më parë, numri i pacientëve është më i ulët dhe situata mund të quhet normale për periudhën në të cilën jemi. Ai gjithashtu shtoi se edhe të sëmurat si shkak të aksidenteve automobilistike kanë qenë më të pakta këtë vit. Këtë vit faktikisht nuk ka ndonjë numër shumë të madh urgjencash mjekësore për sezonin e punën ndodhi, megjithatë ka një rritje relative, më shumë janë problemet të aparatit tretës, që janë helmimet ushqimore, që të moshave të ndryshme sepse ai ka të gjitha moshat. Ka pacientë cilët ka një rritje të pacientëve që vuhen nga hipertensioni arterial, të cilët nga temperaturët e larta dhe nga mos trajtimi i duhur, ndoshta nga me medikamentet e duhura dhe në vazhdimësi dhe kontrollat periodike që bëjnë ata me një specialist, ka patur një rritje të numrit të rasteve. Fatmirësisht nuk ka patur një rritje të numrit të aksidentit automobilistike, që në krahasim me një vit më parë, fakt ka pas më shumë aksidente automobilistike. Dhe unë konsideroj një periudhë të qetë deri tani. Të qetë në kuptimin gjithmonë e krahasuar me një vitin përpara. I pyetur për masat e marra për sezonin turistik, Bare tha se në zona turistike janë ngritur ambulancat e posaçme, në mënyrë që pushuesit të mund të marrin mjekimin e nevojshëm. Nga spitali Lezhës, theksoi ai, është lënë në dispozicion në plazhin e Shëngjinit edhe një autoambulancë. Në këtë periudhë në sezonin turistik ne kemi marrë gjitha masat mbas të një urdhërimi të Ministrisë së Shëndetësisë për të përforcuar shërbimet e urgjencës dhe të gjitha shërbimet që ka shërbimi spitalor, duke dubluar disa shërbime që janë të veçanta, siç është urgjenca, apo traumat, apo këto të kirurgjisë. Njëkohësisht sigurisht do të sigurojmë medikamentet, gatishmëri e aparaturave, autoambulancë që janë gatishmëri për të dhënë ndihmë me ekipet mjekësore në ngjarje. Në këtë kuadër ne kemi vendosur një autoambulancë pranë pikës turistike në Shëngjin, që është në gatishmëri për çdo lloj ngjarje që mund të ketë në pikën turistike të zonës Shëngjinit, ku ka dhe një shërbim mjekësor me personel mjekësor, automulansa është e spitalit bashkë me punojnësi. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Në vitet 90 në rrethinat e qytetit të Barit u krijua një zonë thuajse re rezidenciale, zonë e cila u pajiste edhe me infrastrukturën e nevojshme për banorët atje, siç ishin parqet dhe lulishtet, qendrat sportive të tjerë. Por që prej vitit 2006, kur përmbytjet që shkaktuan rreshjet e shiut dëmtuan qendrën sportive të zonës, asnjë ndërhyrje nuk është kryer. Parku i dikurshëm nuk është më, ndërkohë që as masa për shmangjen e rrezikut ndaj jetës së banorëve nuk janë marrë. Banorët e lagjes Santa Rita në Bari kërkojnë zgjidhjen përfundimtare të problemit i cili u shkaktua nga përmbytja e vitit 2006, që prej asaj kohe, mbi 5 milion euro janë shpenzuar për të rehabilituar parkun e dikurshëm sportiv, por asgjë nuk është arritur.
Përkundrazi, sot ai është kthyer në një gërmall të vërtet, duke qenë edhe më rrezikshëm se kurrë më parë për kalimtarët dhe fëmijët. Në vitet 90, në rrethinat e qytetit të Barit në Itali, ku dikur gjende një miniere e braktisur, u ndërtua një zonë e re banimi, zonë e cila u popullua shpejt, për shkak të kushteve të mira, mjedisit të pastër, largësisë nga qendra e zhurmshme e qytetit e të tjera. Në qendër të gjithë zonës, në një nga gropat e minierës së dikurshme, u ndërtua një park dhe qendër sportive për lagjen. Por në dimrin e vitit 2006, reshjet shkaktuan përmbytje, duke dëmtuar rënd parkun. Megjithatë, qepresaj kohe asnjë ndërhyrje nuk ka patur për rihabilitimin e gjendjes. Në vitin 2012 u ndërtua një digë, e cila mbron gjithë zonën nga përmbytje të tjera, por parku u harrua. Për këtë arsye, banorët kërkojnë që premtimet e dhëna her pas here të mos harrohen, por të mbahen. Edhe hetimet që janë ndërmarrë për të zbuluar shkelit që u kryen mbi shpenzimin e fondeve prej afro 5 milion euro për rehabilitimin e zonës nuk kanë zjerë gjë në dritë. Megjithatë, për banorët më e rëndësishme mbetet shmangia e rrezikut që gjendja aktuale e parkut paraqet. Tani ai është në formën e dikurshme, një grop e madhe pas një masë mbrojtëse, në një kohë që pranë tij kalojnë çdo ditë qindra banorë të lagjes, përfshirë këtu edhe fëmijë. Parlamenti grek ka nisur sot seancën plenare gjatë së cilës do të diskutohen dhe hidhen për votim reformat e kërkuara nga Bashkimi Evropian. Pavarësisht se reformat janë edhe më të ashpra se sa u prezantuan në fillim nga vetë qeveria greke, miratimi i tyre nuk do të jetë i pamundur. Pro reformave pritet të votojë edhe opozita greke, por e ardhmja e qeverisë kryeministrit Aleksis Tsipras mund të vihet në dyshim nëse zërat kundër brenda majorancës do të jenë të shumtë në numër. Sa po janë qelur punimet e seancës e sotme të parlamentit grek në Athinë, kryeministri Aleksis Tsipras e ka kuptuar se e pret një betejë e vërtet. Por në fakt, betejë do të jetë pikërisht për të, sepse reformat drastike që ka kërkuar Bashkimi Evropian nuk ka dyshime se do të miratohen. Para se sa të niste punimet parlamenti, kryeministri Tsipras tha se nuk do t'i jap dorëheqjen, por do të luftojë që masat e marra të marrin miratimin e majorancës. Në të vërtetë, të paktë janë ata që vënë në dyshim faktin se katër ligjet e propozuara nga qeveria nuk do të miratohen. Katër ligjet përfaqësojnë masat shtrënguese që kryeministri Tsipras u detyrua t'i pranonte në Bruksel në këmbim të një marrëveshje të re ndihme që përfshin një kredi prej afro 86 miliardë eurosh. Por fakti se masat shtrënguese janë shumë më të ashpra se sa ato që propozoi Greqia në fillim e pas disa ditë negociatash u detyrua t'i pranoi, ka krijuar përshtjellim dhe zemërim në Athinë. Ka prej tyre që e quajnë të ndorzim pranimin e kushteve. Ndërkohë që sot vetë kryetaria e parlamentit Zoe Konstantinopulo tha se masat e kërkuara nga Bashkimi Evropian janë një shantazh i vërtet ndaj Greqisë. Ajo i ftoi deputetët që të mos i miratojnë ato. Por gjithsesi, zërat kundër brenda majorancës së kryeministrit Tsipras nuk janë aq shumë sa për të vënë në dyshim votimin. Nga ana tjetër, pro reformave pritet të votojë edhe opozita, e cila gjithnjë ka qenë pro tyre. Por votimi mund të jetë tregues i rënjes së qeverisë së kryeministrit Tsipras. Nëse majorancës i ikin shumë nga deputetët e saj, Tsiprasi mund të jetë i detyruar të japë dorëheqjen, ndonse ai vetë ka deklaruar se qeveria nuk do të rrëzohet. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet ju mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund të ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha e ditës. Aty do të gjeni dhe opcionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.